nuk ka paga jote, s'është rroga jote. Këtë ata që ke fitu, ti dhe babi, ti dhe pasunia të babes në. Dhe shumë herë disa djemë, ose kom dëgju raste, kur e merë nana ose baba, ja pagun, nafte me qute mjeku edhe balat për ja e pare për mja marë babes ose nanës. Oshtë tullë, oshtë marë, o gjuna, oshtë jo njerëzillak, oshtë jo muslimallak, jo islam, jo kuran, jo fejë, jo njerëzi. Babes për edhe penzin një abri barat, edhe me qume kërë, edhe nafte me ta qitë. Qëfar njëri u jeti? Dheri ku ke shku, dheri ku ke nëri, ku e ke ledzu, ku është kamësu, ku e ke zbulu. Dhe ta e kemi haruna, e vladi ka tri cilësi që i përjetën prej babes. E para për ty në është me gjbenet unë. Të në kohën baba frigohet për e vladin. Natën, ditën, të shku në punë, të ukthy prej pune, i vagën, të rritë, kur del me lujt me shofë, në shkollë, në punë, të në kohën kurse ka e vladin shpi, është i friksun për ta. Duke me ndu shka pja gjanë e vladin. Si po sidhet e vladin rrugë, a thu pja rrejt dikush, a pja mashtërën dikush, a pja vranë dikush, a pja shkel dikush me kërë. Tregojt një rast, kur njëri kishte qenë një nditu për unë, një Arabi Saudite, të cikon falë namazin e drekës, kom ra me pushu prej krevatit në tokë i mërdzumë, në karok një shtypje, kom cy prej krevatit në tokë. Të kanë shku dhe 15 minuta më ka thirë vajza në telefon, të të babë, a muskime aeroplan ma afer në ardhë, të të që ka ndodhë, të të nuk ka ndodhë diçka e madhe po, po kemë qëtë në ardhë. Do t'i këmë thonë vajzës, të regonë që ka ndodhë se në shpirë dhe shka këmë këzy, trupi për i krevatit kalujt, dhe t'vallahi që 15 minuta, një vetur në i kamyt vlahën, djallin tëmë për të kamyt, po ba vlahën tërë që 15 minuta. Do me do një mushkënje e prindit, një pjesë e trupi ti, pjesë e ndjenje e ptina, pjesë e mendjes ti, pa u rahatu të isë rahatot e së baba, pa hi në shpirtin nuk është asaj rahat, edhe nëse ke ba 60 vjetë, edhe nëse ke ba 50, nëse ki babën gjallë, të një jetën a i këmë qenë i friksun për ty. Me vëkhaletun, pike e dy, o shqiprin di ty tjetë për parësi. Edhe nëse i hahet diçka dhe nuk ka dhe për ty, ty tjetë për parësi nuk e ha për veti. Po dhe nëse është një ropë që a i nuk e ka, e ti pulakmon të ablin. Ato që asja ka ba veti të bën ty. Atë shkollë si s'ka mujt në arrit vetë, ty këme shpenzu në shkollë dhe në veqë, në matje, në punë, në gjithë ashtu, është shaj baba e që këme të bërë. Dhe e tjetër është ma hëzenet unë, prindi gjithmonë është i zemrunë, më falje, është i mërzitun për e vladin e ti. E ma shumë të ku larguhet me te. Edhe mu largu përkosisht, nëse shkon me punu diku një ashtë vendit, prap mërzia në shpirtin e ti, po Zotin arrujt mu largu për të njetën, me shku dhe me vdekë dhe me shku në gjenet, pra prindi ko me qenë i mërzitur dheri sa tërë këtë dunja ose dheri sa të vdesë. Ky është baba, i cili të njetën e vetë për ty e ka shpenzu. Edhe kur u plakë, bara me ty ka punu. Edhe kur u plakë, për ty ka punu. Nuk ka krijesat Zotit që dëmë me pa dikush, që ofë të hojtë, me pa një hojtë matë madhë se vetë, që ofë doktorë, që ofë polit, që ofë pozitë diqka, që ofë mjekë, që ofë doktor shkence, nuk ka qëtë me pa dikon manat se vetë. Zote ka bëkit natyr njeriut që me pas vetë me kanë kryesori vetë, e tjetë mi pa ma purë. Dhe 10.000 person që ka qëtë me pa malar se vetë, e me ullë malar se vetë, e me pa manat se vetë, është e vladin e tishë. Nuk ka kur asë vla vlaun, e asë pëshin, e asë shokun, e asë muslimonlat, e asë gjami, e asë rrugë, nuk ka këtë kush kërkën me pa manat. A më e baba e vladin, ka qëtë me pa manat. E lusë Allah në gjereshanu që Zotë i madhë. Ata që i kanë gjallë prind, shala Zotë i ja mundëson që ata halal mi avdhon. E këta e vladë, prind dhe hakim mi avdhon. E neve që në kanë dhek, shala Zotë i kanë shiru.